Shuj! Po tani, po si Tokë e mbjellur me plumba dhe i ndezur për shkak të trimërisë. Tokë e mbjellur me burra shekujve në rënë për liri. Zgjohuni o dëshmor, gëzoni, gëzoni bashkë me ne. Sot atdheu i lashtë i shqipeve feston ditën e vet. Imagjino, ta vajza ti ka unë, të I vajzë se ke kupte tre zanë. I ke marrë kërcim. Si hare, për sy. Shkor, oh! Shkor, si ta bëj tek, falsete? Ke super këngëtari jo e për shembull se Bravo! Vetëm këtë di oktav, një oktav sipër, oktav sipër, pra çmene. Okej, pjesa e gocave. E ka një pjesë ku keni me knu, edhe Vokalet janë keni me poshtë. mësu dhe keni me knu çat pjesë. Ju e la mund të me kon pjesa më kryesore. Se mund ta ndryshojmë atë. Ehm, Do krej që shtët me dorën sa. Okej, keni me knu çato. Po fiks, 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 fiks. Knojna, jo veç ju e. Krejt bashkë, po besoj ju orienton pak në pjesën. Po ju orientoj edhe unë normal, se këtu jam. Ha? Ama mos. E, gocë, ka me dorë shumë bukur, besom. Lere, lere, ka me dorë shumë bukur. Le, lojo, lojo këtu. Jo, jo, krejt bashkë keni me konë, krejt bashkë Le, keni me lojo këtu, o viktima, o viktima. Le, Edhe Kristi. Edhe ti me vokal. O viktim. Se Mbaroj loja Po, këtu, edhe ti, sa ta mos okej? bëj mu. Nice. Po, kor keni me konë krejt bashkë. Qepe gojën se nuk po bëjmë, nuk jenë loj këtu. Qepe gojën. Kështu, kështu je. Si zar me të hedh. Ta tregoj unë zarën. Inshallah nuk shkel zarë dhe s'ty qafën. Je zar bilardo je ti. Inshallah nuk shkel zarë dhe s'ty qafën, dhe s'ty qafën. Me mu kujdes se i la durët. Fiks për rulet. Me mua kujdes se i lan durët. Kujdes. Kujdes Mua ti me mua, kujdes ti me mua. Vetbesimi i tepërt nuk të çon larg. Gjasim për diçka serioze. Mos i nënvlerëso kur njerëzit. Shut up, o rulet. Rulet. Orë si unë thjesht me djem, po sepse ky tha vetëm vajzë, unë them që edhe djem. Jo, e, gocat kanë me O Mali, si e ke projektin ma thuj dhe i herë. Do këndosh ti? Ju keni me pas një valle, te pjesa kur keni me knu, keni me knu Pse, ju ku do bashkë. këndojmë ne? Ha? Ku do E po këndojmë te, e ndëgjova pjesën e gocave ku e patën. I patën dy pjesë, atë Ti do pjesë ju me keni fut me këtë bo. vajzat me këndu aty? Pa tjetër, atë pjesë keni me bo ju. Se ke kori i vajzave, ke kori i qikave. Kur dalish jashtë, ma hapa do e muaj vesh, se si kam qenë, kush kam qenë unë dhe kush jam. Ke hekan dhe ke aspirina Sa debat i ulët, shumë debat i ulët. Do të pyes ty. O Robert, shumë debat i ulët. Për sot. Tash është koha jote. Vetëm, e di qa bëjmë, vetëm për menin, vetëm për, unë vetë, e di, si kam 2 muaj këto, nuk e ngjoj shijen, se vetëm për menin gjanat vjetra, e ofendime, edhe po i për thanë anti-shqiptar publikun. mirit, e përdori pavarësinë e Kosovës për t'i thënë anti-shqiptar mirit. Po, Pa lidhje. skandal, ore, Ishte është debil. skandal. Pastaj përmeni mu ti ai që i ke thënë. Malit, oj ti zotëria, do me e lënë shtetin se s'kam punë me shtetin, o budall. Janë të përdor vetëm gjana të Lene, vjetra. s'ka gja, kanë kryer punë. S'është, se di, nuk... Duhet me fut të fuqishëm dhe me, me, me gjana Sa të ditë ku atë u qëndru me? Për tri O orë mirë, taku ti mirë, ku atë u qëndru ky të unë, të ti, të, të tani, se di. Jo ky, Tash për gjë, kur kur të vi puna e gjilponave të këtyre nuk them unë, s'kam fol ndonjëherë. Hajde na i pak E dituri, të direti. lutem. Të lutem, 53 vjeçari më delirant në Shqipëri, hajde na i pak dituri. Oh, me vërtet? Pa e zgjodhën malin, jo ty. Zgjodhën malin, se ti iku mosha jote. Ti s'di të knosh. Ai tha di, munov, zëri 2, i 3, i 4, mos e vrit me. Ke hekri? Mali çuni i ri. Mali ti takon E valla knon. se Mali është Po pra. edhe kantautor. Po pra, i kurse ka ti gjitha. zëri 2, i Po, 3, kur hyti, maj venin tat, lutem. Kur tash. hy, kur hyti me Lutem hekër, shumë. U ka pjesën Mali time. edhe nga emri që ka. Pjesën time masa kur vi muhabeti- koreografia. Edhe një herë. Që është e Kur vi fushës. muhabeti i hekrit, Që dhe i është e fushës. gjilponave, edhe ilaçeve që pin tjetër, Oh. 10 kokra vezë për çdo Oh. drek dart, aty aty do të pyes ty. Ku është Seha? Ku Për është ato do të problemi? futem unë. Oh, Artani po na jep dituri për edukimin fizik. Artan Coca-Cola. Jo, jo, kur të vi koha jote më. thë. Koha ime ka qenë, është dhe do jetë gjithmonë Po pra. në fushën time. Po pra. Ti po ndërhy ke fusha kësaj. Po s'është ke fusha saj mos u. Ja, koreografia, kërcimi, e Po ti vendos a mjef Selini. mu- a mjef mu- Tha Mali, e vendos Përveç Selini. këngëtar, mjef në gjë Ti, tjetër. ç'a të njofti unë? A, Unë kush të njofti këtu si delirant. S'ma ke tregu ti edukatën tate, diturin tate. Ke preferu të nxjerrësh anën tënde më të keqe. Dhe unë do Po, gjykoj këto anën gjëra- tënde më të keqe që ti pasqyron çdo ditë këtu me turpin Me më mu të mos u madh merr fort. për moshën që ke. Boj Izmet, boj Izmet kraut majt. O, kujt, aty Darushit vogël që solle ti. Boj Izmet kraut Tushit. majt. Ti bëj zmet tushit. Si dhe tushin këtu ti bëjmë zmet, tushit E peti, e pe, Tushi vogël. e peti. Tushin e ke atje. Merr shembull për atë. Tushin? Merr shembull. Jo, është paturpësia më e madhe që del ti, flet për këto shembuj. Ta ta, jo ti po çu ka. Paturpësia jote më e madhe. Ku e ngjove ti? Ku e ngjove? Ndoshta me zgjedh u kry më vjeti. Ku e ngjove? Jo. Jo, më vlla. Ja, Artani është balerin Jo, s'ka problem, kërcimtar. Po t'japi dy Nuk e bëj koreografi nëse ç'a s'më do. takon mua, nuk bëj gjë që s'më takon. Dëgjoj. Ti ke bërë 20 vjet shkollë për atë. Sa 23 20 i ke bërë shkollë, që kur ke. Oh, sa ironik je Artane burramane po. Ja, ky. Na morëm qafe këtë Po, ironinë Mi tate. ka tërgu e gjuna. Na morëm qafe ironinë tate Artan. Amane kur bë si shkafë. Caktoj mali që në fillim koreografin dhe Unë bëj i shkafët Selini. e. Mos na ndëryj Po këtu si ta kam thosh net. ç'a do bëjnë Oj, çuna, nuk i ç'a do kam bëjnë net goca. grusuj, Ja ku është. 52 Në rresht qoftë se të ama e buzë. në qoftë se do të Si përfaqësosh kam moshën që netur ke, 50 ditë që amo. Selin, mund të bisedoj pak të t'jap një ide. 50 për aq ditë sa që di të unë. net, ma jemi që ka të buzën, ai vetëm kështu. E, pse bë si ordiner se Ika, Lenam? A prit do se me duam puth ku vi. markën? e? Jo, prit se ika. A do të puthësh markën? Që bë si Hajde, ordiner. hajde. Po çfarë merr si shembull? Mos Se u si merr me merr si mua. ordiner, o Artan, se je 53 vjeç. Po e di më ke. Jipe i shembull Ke dy bukur. muaj. Çaj ke thënë Artani Jipe, tjetër se është 53. jipe një shembull të mirë. Çaj ke thënë Ai s'di. E kam thënë tjetër. Ai s'di. Jemi zeza që po e bën. Zoti ma. Jemi zeza. Çfarë ka bërë tani? Jemi zeza tani. Çfarë ka bërë? Tani, Çfarë po ka jep bërë? këtu shembullin më të Çfarë keq. ka bërë? Tani Tani e bëri. E Pse- bëri pse- atë djalë. Tani, Na na kushtua. Ja ngjoje të vërtetë Stenada, na fal për moral. Na ngjoje. na Ngjoje për moshën e vet që ka na 2 orë tani që ka vërtet të ardhur, mos i palak. ka ardhur këtu, Pastaj ka bërë ti je i persone. funit, Stenaldo, që i the i pari aty ti je palaço, the je klloun cirku, e na dil ke ti na mbroj. Unë e mbroj, për zemrën që ka e mbroj, për zemrën që ka e mbroj, për zemrën që ka e mbroj, fjalën hipokrit nuk e njeti, nuk e njeti fjalën hipokrit, nuk e njeti fjalën hipokrit, ti tre biseda bën, ti 53 vjeç, o për e marr 5 vjesit, nuk e le të vinë 6 vjesit dhe profesionin tënd. Pa sa bëj këtu tani kot si filozof, se nuk është për ty. Gjë, se po për ti dhe nuk është se merresh vesh. Nuk është për ty. Çaj, Nuk po është pse, për ty vendos ti kusha për mua. Nuk e ke atë E lloj vendos ti kapaciteti çfarë flas intelektual, ti na vishut na bësh Ua, filozof. edhe e ke ti, Ah, e ke ti. Po patjetër që Ti po. s'ke Krahasimisht me ty, intelekt fare, ti krahasimisht me ty, Stenaldo gjithë e ditën. parë që Krahasimisht me ty, gjithë ditën. Dhe ka një ditë që kundër me ty, ti je njeriu më arrogant në Tre shtëpi. fjalë di thush. Arroganca jote s'ka Jo limit. po, kne, jo Ti, po mata. Që në momentin Tani e ka parë. çka ka, po zemrën e ka të mirë. Po ti Kej si the bën njeriu. klouna, ti the. Kej ty s'ka Ti bërë. the palaço Kej s'ka cirku bërë. aty. Dhe profesionalisht në muzikë, në aktrim, në film, në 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 balet ka 20 e kusur 3 vite karrierë. Pa i ka edhe O, do mos të përzisi ke të folë. Nuk të nalë, e marrë vesh që ke qef ndërhy, e marrë vesh që ke qef Po, ndërhy, e marrë vesh që do me hyrë debate pa Ikë, lidhje. nuk pushoni. mirë se si Ja, ke ke ide fare. Ja, Këshillat e tua mbaj për vete një herë. Se futesh vetë ku gjesh vend. Ku të gjesh ti futesh si pyk ku gjesh. Ku të gjesh vend nuk përfshin asnjërin debat. Ku të mundesh ti futesh në debate pa lidhje. Ku të mundesh ti futesh në debate pa lidhje. Unë flas për këtë punë kam ardhur. Po të marrë me punë të tani. Dhe me punë të tua. Po, patjetër. Po ti i pari që ke thënë atit palaç, po u cirku. Po, po, ja thash. Ja thash.